Rektori Universitetit të Gjirokastrës, Jahod Cana, ka degretuar sot tre dekanat e tri fakulteteve, ati shoqëror, Fakultetit të Natyrës dhe Fakultetit Ekonomik. Nga sot postin e dekanit të Fakultetit Ekonomik, do e mbaj profesor asociuar Lorenz Kociu, atë të shkencave të natyrës profesor asociuar Sadik Malo dhe atë të shkencave shoqërore profesore asociuar Valbona Duri. Për dekanin e Fakultetit të Shkencave Shoqërore Valbona Duri, kjo detyrë është jo vetëm një detyrim, por mbi të gjitha një punë e palodhur në këtë katër vjeçar. Sfidat e mia janë dhe sfidat e universitetit, do t'jenë dhe ato të fakultetit që unë do të drejtoj, një fakultet që është i edukimit dhe shkencave shoqërore i përbërë nga 5 departamente. Kemi sfidat e fillimit të vitit të ri akademik, që do të thotë komplet përgatitje e gjithë dokumentacionit nga ana e stafit akademik, por mbi të gjitha është çështja e regjistrimit të studentëve. Më tej do të vijojmë me gjithçka që do të na kërkohet nga Ministria përkatëse, duke u mbështetur në atë që të jemi sa më kualitativ, sa më atraktiv, të besueshëm, të përgjegjshëm dhe profesional, si staf akademik dhe në raport me studentët. Sadik Malo, dekani i Fakultetit të Shkencave Natyrore, thotë se bazuar edhe në platformën e tij, fokusi i punës katërvjeçare do të jetë jo vetëm cilësia e mësimdhënies, por edhe rritja e numrit të studentëve në këtë fakultet. Ky është mandati i parë në postin e dekanit dhe sfida jonë kryesore do të jetë përpjekje për shtimin e numrit të studentëve në degën e Fakultetit të Shkencave Natyrës, po kështu dhe pedagogët në zëvizimit në pjesëmarrjen projektet shkencore dhe përmirësimi i kurrikulave të gjitha departamentet, departamentit të fermerisë, shkencave biologjike, mjedisore dhe ushqimit dhe matematikë informatikës. Universiteti i Gjirokastrës së shpeti do të hapë dyert për të gjithë të rinj që kanë vendosur të studiojnë në këtë universitet.